kanë një vlerë jashtëzakonisht të shtuar në luftën kundër evazionit, korrupsionit dhe parandalimin e pastrimit parave. Unë dëgjova me shumë vëmendje zotin ambasador dhe me sa kuptova në Gjermani janë në diskutim për pikërisht për regjistrin e pronarëve përfitues, një regjistër jashtëzakonisht i rëndësishëm, të cilin ne e kemi miratuar dhe e kemi ndërtuar rreth 2 vite më parë, apo dhe sistemi i shkëmbimit të informacionit me më shumë se 80 struktura tatimore ndërkombëtare. Zoja Ministre, si shikoni të gjitha këto zhvillime dhe a mund të ndani me pjesëmarrësit diçka më shumë dhe njëkohësisht çfarë parashikon e ardhmja në këtë sektor? Faleminderit. Tërë falenderit për pytjen. Në rrath të parë, unë dua të falenderoj zonjën ekonomi për organizimin e kësaj konference treditore dhe për hartimin e raportit. Hartimin e raportit të parë të këti loj në vëndin tonë, i cili paraqet një punë cilësisht shumë të mirë dhe i cili do tjetë një udhërfyes ekselent për gjitha të sektorë që janë prekur aty, për punën që duhet të vazhdojmë të bëjmë. Lufta kundër korrupsionit është një proces. Ne gjatë gjithë viteve të fundit, jo vetëm në Ministrinë e Financave të Ekonomisë, po qeveria shqiptare ka punuar fort në mënyrë që të ngrejë themele solide dhe të forta për të pasur bazën që ky proces të vazhdojë siç duhet dhe një ditë ai raporti antikorrupsionit të tregoj ekselencën. Sigurisht, tash është një proces i cili ka filluar me ngritjen e sistemeve të nevojshme që na duen dhe na shërbejnë për ta reduktuar maksimalisht korrupsionin. Ka filluar me rritjen e kapaciteteve të gjithë stafeve të administratës publike, me qëllim përdorimin e sistemeve në mënyrë sa më eficiente, me qëllim eliminimin dhe parandalimin e të gjithë atyre mundësive për të krijuar korrupsion. Por ka një sfidë shumë të madhe, dhe sfida madhe është ndrimi i kulturës. Këtu, qeveria ka një rol të madh, por ka një rol kryesor sektori privat, dhe gjithashtu individët duhet që të ndërgjegjësohen dhe të punojnë më shumë. Kjo është një punë e përbashkët, është një punë kombëtare, dhe kjo mendoj që është sfida për të ardhmen, që sektori privat, individët dhe qeveria të punojnë gjithë së bashku, në mënyrë që kjo dukuri të eliminohet njëherë për gjithmonë nga vendi jonë. Ministria Financave dhe Ekonomisë, jo vetëm në vitin 2021, po që prej vitit 2014, ka filluar një punë të jashtëzakonshme me qëllim zhvillimin e sistemeve, me qëllim ngritjen e një barriere kundra korrupsionit, jo vetëm me synimin ndëshkues të këtij fenomeni, por me synimin parandalues të këtij fenomeni. Ne kemi fuqizuar mekanizmat e kontrollit në të gjithë sektorët që Ministria e Financave mbulon, nëpërmjet digitalizimit, duke rritur transparencën, duke ulur komunikimin ndërmjet biznesit dhe administratës apo individit dhe administratës, duke rritur profesionalizmin e administratës dhe duke rritur bashkëpunimin me biznesin dhe me individët. Unë dua të citoj për t'i dhënë një skelet punës që është bërë nga Ministria e Financave e Ekonomisë, Ministrën e Ekonomisë me fjalën e saj, e cila citoi The Guardian, që thoshte që të sfidosh është shumë e vështirë që të kesh një formulë perfekte dhe një çelës për të luftuar korrupsionin. Po ekonomistët ofrojnë një recetë moderne me 7 përbërës, dhe unë do të shkoj tek 7 përbërësit. I pari kishte të bënte me fiskalizimin dhe me automatizimin e mbledhjes së të ardhurave. Ne sot kemi një administratë fiskale e cila është totalisht automatizuar, e cila ka filluar këtë punë shumë intensive në vitin 2015, kur u adoptua sistemi CATS, dhe i cili i dha hapësirë administratës tatimore, i dha hapësirë biznesit që të gjitha deklarimet dhe proceset që lidheshin me administratën tatimore të kryeshin online. Hapi tjetër, drejt këti elementit të parë, është fiskalizimi. Jam e bindur që është përmendur disa herë gjatë konferencës antikorrupsionit, dhe është një element kyç në këtë luftë kundër korrupsionit, kundër evazionit dhe kundër uljes e informalitetit. Tashmë, fiskalizimi është fakt,
fundi qershorit, fundi këti muajt, përbëm për mbylljen totale të proceset të fiskalizimit, ku 100% e bizneset madhë është fiskalizuar dhe tashmë lëshon fatura elektronike, dhe pjesa më e madhe, rrëth 85% e bizneset vogël, gjithashtu është fiskalizuar dhe është aftë të lëshoj fatura elektronike. Janë këto sisteme të cilat në ndimojnë që ne të mbyllim dhe të parandalojmë të mbyllim çdo hapësir që I lejohet korupcionit. Çfarë do të bëjmë më tutje? Patjetër që ka ende për të bërë më tutje. Ne duam që automatizimin e mbledhjes së të dhënave për sa I përket taksave, ta shtrim dhe në sistemin në qeverisjen vendore. Është një pjesë e madhe e taksave që mblidhen në qeverisje vendore dhe ne kemi synim që gjatë viteve në vim kemi filluar punën në fakt për ngritjen e një sistemi të unifikuar të taksave vendore, e cila do të reduktojë hapësirën për abuzim dhe në nivel lokal, dhe jo vetëm në nivel qendror. Elementi dytë kishte të bënte me përdorimin e mjeteve teknologjike për të rritur besimin tek institucionet. Ne, Vasilika përmendi regjistrin e pronarëve përfitues, regjistrin e llogarive. Janë disa regjistra që tashmë janë ndërtuar dhe mbahen pranë institucioneve të varësisë së Ministrisë së Financave, përkatësisht drejtorisë të tatimeve dhe qendrës kombëtare të biznesit, të cilat I shërbejnë më të miri luftës kundër pastrimit të parave, duke vendosur një bazë solide për uljen e korrupsionit dhe për evidentimin e atyre hapësirave për pastrimin e parave. Elementi tret ishte ndërtimi I sistemeve automatike në gjendje për të shkëmbyer informacion në kohë reale me vendet partnere. Dhe është sistemi I shkëmbimit automatik të informacionit, I cili na ka lejuar që të shkëmbejmë informacione në kohë reale me 74 vende pjesëmarrëse të OECD-s, në mënyrë që evazioni të reduktohet dhe në mënyrë dhe duke sjell kontribut në reduktimin e korrupsionit. Ne prej një viti tashmë jemi pjesë e këtij sistemi dhe po shohim benefitet e përdorimit të këtij sistemi. E katërta është digitalizimi I shërbimeve në masë. Tashmë, gjithë ju këtu e dini që Shqipëria nga data 1 maj të gjithë shërbimet e veta I ofron online. Po kështu dhe gjithë institucionet e varësisë Ministrisë Financave, duke filluar nga Institutë të Sigurimeve Shoqërore, duke vazhduar me doganat, me tatimet, me qendrën kombëtare të biznesit, por edhe me institucione jo kaq vizibël si AKPA, apo DPPI-a, që është përpronësinë intelektuale, të gjithë shërbimet që ne ofrojmë, tashmë ofrojnë online. Janë 264.421 certifikata të lëshuara me vulë elektronike që janë lëshuar që nga data 1 maj deri në datën 10 qershor. Pra nuk kemi të bëjmë vetëm me shërbimet ndaj qytetarëve apo ndaj bizneseve, po edhe certifikatat, vërtetimet, çdo lloj komunikimi me këto administrata që vite më parë bëhej me radha, bëhej me ndërhyrje, tashmë bëhet online dhe koha e ofrimit të këtyre shërbimeve është reduktuar maksimalisht. E pesta, e gjashta dhe e shtata, do t'i përmbledh të gjitha në një, kanë të bëjnë me parandalimin, pra unë e thashën edhe të gjitha këto ngritje të këtyre sistemeve, janë dhe shkojnë në drejtimin e parandalimit të kësaj dukurie të të mërshme. E gjashta ka të bëjmë aplikimin e praktikave më të mira në rang botëror dhe në kontekstin lokal. Ne jemi vlerësuar nga të gjithë institucionet ndërkombëtare, si shteti që me digitalizimin e shërbimeve ka avancuar shumë më shumë, jo në krahasim me kontekstin rajonal, por në krahasim me gjithë vendet e Europës, dhe kjo tashmë është një fakt. Dhe fundit është avancimi I vazhdueshëm të demokracisë, sepse fuqizimi I shtetit ligjor është themeli I çdo përpjekje për të luftuar korrupsionin. Për të avancuar krijimin në një shteti demokratik, pika themelore është ndërtimi I bazave, ndërtimi I politikave dhe bashkëveprimi I privatit, publikut dhe individëve. Rruga që kemi është e gjatë, po mendoj që ne kemi bërë shumë në këto 8 vite për të luftuar të dukurit të mërshme dhe për të ndërtuar themelet.